Japonia është një shtet i shullor në Azinë Lindore që ndodhet në Oqeanin Paqësor. Kryeqyteti i këtij vendi është Tokyo, që konsiderohet si një nga qytetet më të zhvilluara në botë, me një popullsi prej rreth 13 milion banorësh. Japonia përbëhet prej më shumë se 3000 ishujve, që e bëjnë ato një arkipelag. Shumica e ishujve janë malor dhe vulkanik. Sipas censusit të vitit 2017, Japonia renditet e 10-ta në botë, sipas numrit të popullsisë, me rreth 126 milion e 740.000 banor. Japonia është monarki kushtetuese, ku fuqia e perandorit është shumë e kufizuar. Si figurë ceremoniale, kushtetuta e favorizon si simboli i shtetit dhe uniteti i popullit. Pushteti qëndron në duart e kryeministrit, ndërsa sovraniteti i takon popullit. Perandori luan rolin e kreut të shtetit në çështje diplomatike. Akihito është perandori aktual i Japonisë. Naruhito, si princi i kurorëzuar i Japonisë, qëndron si pasuesi i kurorës perandorake. Organi legjislativ i Japonisë është parlamenti me 2 dhoma. Dhoma e përfaqësuesve me 480 vende, të zgjedhur me votën e popullit çdo 4 vjet, dhe dhoma e këshilltarëve, që ka 242 vende, ku mandati zgjat 6 vjet. Programi liberal konservativ i Partisë Liberal Demokratike të Japonisë ka bërë që kjo parti të jetë në pushtet që nga viti 1995, përveç një koalicioni shumë të shkurtër qeveritar i formuar nga partitë opozitare në vitin 1993. Partia më e madhe opozitare në Japoni është Partia Demokratike Social-Liberale e Japonisë. Kryeministri është kreu i kabinetit dhe ka rol vendimmarrës në të gjitha ministritë. Shinzo Abe është kryeministri aktual i Japonisë nga Partia Liberal Demokratike. Vendodhja e saj në unazën pacifike të zjarrit në takim të 3 pllakave tektonike i jep Japonisë dridhje të intensitetit të ulët të herpashershme dhe aktivitet vulkanik relativisht të shpesht. Tërmetet shkatërruese që shpesh rezultojnë me tsunami janë të shpeshta. Më i fundit ishte ai i ndodhur më 11 mars 2011, që konsiderohet më i rëndi në histori, duke i marrë jetën 15.894 personave, si dhe duke lënë të zhdukur shumë të tjerë. Sa i përket ekonomisë, Japonia është ndër vendet më të zhvilluara të botës. Ajo zë vendin e parë në Azi dhe të dytin në botë pas Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Bujqësia ndonse nuk i plotëson nevojat e vendit, ka një shumëllojshmëri kulturash si pambuku, çaj, thekra e të tjerë. Industria është e fuqishme e shumë tekshe, industria mekanike, elektronike, e informacionit, e përpunimit të qeramikës, industria kimike e të tjerë. Përveç këtyre i zhvilluar është turizmi, për shkak të vlerave historike të vendit dhe peshkimi, kryesisht për shkak të klimës dhe për eksportimin e algave. Ju përshëndes të gjithë dhe mirë se erdhët në emisionin e përjavshëm Diplomaticus. Japonia është vendi më i ri pra që ka hapur ambasadën e saj në Shqipëri dhe pikërisht për këtë ngjarje kaq të rëndësishme për marrëdhëniet mes 2 vendeve tona, sot kam ftuar ambasadorin e Japonisë në Shqipëri, zotin Makoto Ito. Mr. Ito. Zoti ambasador, faleminderit. Faleminderit nga ju. Mr. Ambassador, it is the first. Zoti ambasador, është hera e parë që Japonia ka një ambasadë në Shqipëri. Çfarë do të thotë kjo për marrëdhëniet mes 2 vendeve tona dhe si ndihesh që jeni ambasadori i parë i Japonisë në Shqipëri? Ambassador of Japan in Albania. Yes. We restore after the Second World War. Pas luftës së dytë botërore, ne rivendosëm marrëdhëniet tona diplomatike, por kjo ndodhi vetëm në vitin 1981. Nga ajo kohë ne nuk kemi pasur ambasada në 2 kryeqytetet përkatëse. Sidoqoftë, qeveria shqiptare vendosi në vitin 2005 që të hapë ambasadën e saj në Tokyo, ndërsa ne vendosëm të hapim këtë vit në Tiranë. Jam shumë i lumtur që jam këtu si ambasadori i parë rezident në Shqipëri. Kjo do të thotë se do të japim kontributin ton. Unë personalisht do të kontribuoj për të forcuar marrëdhënie dypalçe mes Japonisë dhe Shqipërisë. Mund të ketë njerëz që pyesin pse pikërisht tani hapja e ambasadës japoneze në Shqipëri, pse nuk ka ndodhur më përpara. Yes.
Po, ne kemi ndjekur me shumë vëmendje stabilitetin e Shqipërisë në këtë rajon nga ana ekonomike dhe politike. Shqipëria po luan një rol shumë të rëndësishëm për stabilitetin dhe zhvillimin e rajonit të Ballkanit dhe për këtë ne vendosëm që të hapim ambasadën tonë këtu për t'i forcuar marrëdhëniet tona dypalqe. Mr. Ambassador, you've been in Albania. Zoti ambasador, ju ndodheni në Shqipëri prej disa muajsh tashmë. Si ndjeni këtu dhe si u duket vendi ynë? A shikoni ngjashmëri mes Shqipërisë dhe Japonisë? Çfarë ju pëlqen më shumë këtu? What is it that you like most here? Yes, already more than 1 month I'm here. Po, gjatë këtyre pak muajve që ndodhem këtu, unë së bashku me bashkëshorten time e pëlqejmë shumë këtë vend. Njerëzit janë kaq miqësor, të sjellshëm, dhe na ka pëlqyer shumë natyra e bukur këtu, peizazhi i bukur i Shqipërisë. Brenda në qytet ka shumë gjelbërim. And full of green in the Tirana town. And also, you mean the similarity between... Sa i përket ngjashmërive mes dy vendeve tona, mund të themi që të dy popujt tanë janë shumë punëtor, kujdesen shumë për familjen dhe vlerat e saj. Gjithashtu keni një verë shumë të nxehtë dhe të lagësht. Edhe në Tokyo është njësoj si këtu në Tiranë. Gjithashtu mund të përmend kulturën e kafes. Japonia është vendi i tretë në botë sa i përket konsumimit të kafes. Ne japonezët e duam shumë kafen, dhe shikoj që këtu ka shumë lokale dhe njerëzit konsumojnë shumë kafe. Third country in the world is the consumption of the coffee. We love coffee, and I see there are many places here and people are drinking coffee. Në fakt është një biznes i madh. Cili ishte informacioni që keni pasur përpara se të emëroheshit në Shqipëri? Yes, not so much, but we Japanese know that about the history, Albanian history. Të them të drejtën jo shumë. Ne japonezët njohim historinë komuniste të Shqipërisë, pra kryesisht për kohën e Enver Hoxhës, dhe mendoj se duhet të kenë qenë kohë të vështira për ju. Unë personalisht kam kërkuar në internet për Shqipërinë. Kam lexuar Kadaren. Disa nga librat e tij janë përkthyer në japonisht dhe unë kam lexuar 2 nga librat e tij. Njëri Generali i Ushtrisë së Vdekur dhe libri tjetër Pallati i Ëndrave. Libra vërtet shumë interesant. One is the General of the Dead Army, and the other one is Palace of Dream. A mësohet rreth historisë së Shqipërisë në shkollat japoneze? Në fakt jo, ndoshta shumë pak. Në përgjithësi, a kanë informacion japonezët për Shqipërinë ose kulturën, letërsinë dhe artin shqiptar? Say Albania's culture, literature or music or... Yeah, yes, also the very few. Mund të them se informacioni është i pakët. Siç e përmenda, librat e Ismail Kadares janë përkthyer në japonisht. Njerëzit njohin Nën Terezën, aktivitetet e saj, përpjekjet e saj për të ndihmuar njerëzit. Pra Nën Tereza është shumë e njohur në Japoni. Efforts to the people very well known in Japan. But other things. Gjithashtu njerëzit njohin historinë e kohës së Enver Hoxhës. Sidoqoftë, historinë kontemporane ose zhvillimet e fundit në vend shumë pak njerëz i ndjekin. Pra është gjithashtu detyra ime që t'u tregoj japonezëve për gjërat që ndodhin këtu në Shqipëri. It's also my duty to tell the Japanese people about what is going on here in Albania. How attractive is... Sipas jush, sa tërheqëse është Shqipëria për investimet japoneze? Dim se japonezët janë shumë të zhvilluar në sektorin e teknologjisë. A mund ta zbulojnë Shqipërinë si një vend interesant për të zhvilluar sipërmarrjet e tyre? Cilat do të ishin ato fusha që mund të tërheqin vëmendjen e investitorëve japonez? Yeah, I think many possibilities and many fields is attractive for Japanese investors. And Mendoj se ka shumë mundësi, shumë fusha janë tërheqëse për investitorët japonezë. Së pari ne e dim se populli shqiptar është një popull shumë punëtor. Dim gjithashtu se është një popull me shumë aftësi dhe i arsimuar mjaft mirë. Edhe të rinjt janë shumë punëtor, ndërsa fuqia punëtore është e madhe. Pra ekzistojnë mundësi të shumta për kompanitë japoneze dhe sektorin privat që të vinë në Shqipëri dhe të investojnë këtu, veçanërisht në sektorin e turizmit ose teknologjisë kompjuterike ose në fusha të tjera. Especially in tourism or IT or other areas. A keni ndonjë projekt konkret për investime japoneze? Not now, in the future. So it is my duty to invite... Për momentin jo, por është detyra ime që të ftoj kompanitë japoneze që të investojnë në Shqipëri dhe duke folur për bashkëpunimin ekonomik dhe asistencën japoneze për Shqipërinë, përmes qeverisë japoneze apo agjencive të ndihmës,
Dhe në fakt ekziston një projekt për rinovimin e sistemit të kanalizimeve këtu në Tiranë. Our government or through JICA, it's an aid agency, and actually the one project, the renovation of the improvement. Pra është një projekt që po vazhdon, ndërsa javën tjetër do të kemi disa specialistë japonez të hartave, që do të merren me digitalizimin e hartave për Tiranën dhe Durrësin, së bashku me homologët shqiptar. Pra këto janë projekte që po vazhdojnë. Mapping specialists. So they are going to prepare the digital map for Tirana and for Durrës, together with the counterpart of the Albanian counterpart. So these are ongoing project. Mr. Ambassador, what can we say Në about çfarë niveli është tregtia mes Shqipërisë dhe Japonisë dhe a jeni i kënaqur me këtë? and are you satisfied with it? I'm not satisfied because we have more possibilities to Nuk jam i kënaqur sepse kemi më shumë mundësi për të rritur nivelin e tregtisë. Nga të dy anët shkon në 8 milion euro dhe kjo nuk është një shifër e konsiderueshme. Jam shumë i bindur se niveli i tregtisë mund të rritet. I think I'm quite sure to have we can make more and to strengthen our bilateral trade. Kryesisht ne japonezët eksportojmë në Shqipëri makineri, ndërsa importojmë nga Shqipëria minerale metalike. Mendoj se mundësitë janë më të mëdha për të pasur më shumë tregti mes dy vendeve tona. Minerals. So I think there are great possibility to make more trade between us. I understand. Albania is a tourist country. Shqipëria është një vend turistik që tërheq vizitorë nga rajoni, por edhe nga vendet të tjera të botës. A ekziston mundësia për të pasur edhe turistë japonez në Shqipëri? Tourists coming to Albania. Yes, of course. Albania has a beautiful nature and sea coast is so beautiful. So there are big possibilities. Po, sigurisht. Shqipëria ka një natyrë të bukur dhe një bregdet të shkëlqyer, pra ekzistojnë mundësi të mëdha. Turistë shumë të japonez vizitojnë Kroacinë dhe Sloveninë, kështu që mund ta zgjasin qëndrimin në këtë rajon duke ardhur nga mali i zi në Shqipëri. Together with Macedonia and so on. And I think it's a great possibility. Padyshim që ka nevojë për infrastrukturë për të pasur turistë. Structure is necessary for inviting Japanese tourists. Konkretisht për çfarë flisni? Hotels? Ngritja e më shumë hoteleve dhe restoranteve e të tjera. Yes. Mr. Ambassador, Zoti ambasador, çfarë do të jetë në fokusin e punës tuaj në Shqipëri? Ambassador. Yes, so many things I want to do, but mainly four. First one is dialogue. Janë shumë gjëra që dëshiroj të bëj, por së pari dua të nxjis dialogun politik mes Shqipërisë dhe Japonisë. Dëshiroj që të shikoj vizita të nivelit të lartë për të diskutuar tema të ndryshme. And also strengthen our economic and investment relations between Albania and Japan, as I mentioned before. And Gjithashtu, forcimi i bashkëpunimit ekonomik mes dy vendeve tona është me rëndësi. Një tjetër fushë ku dua të kontribuoj është bashkëpunimi në kulturë dhe arsim, në shkolla dhe universitet. Një tjetër fushë është dhënia e ndihmës për qytetarët japonezë, të cilët jetojnë në Shqipëri ose që e vizitojnë këtë vend. Ka qytetarë japonez që jetojnë në Shqipëri? Janë shumë pak, por do doja të shikoja më shumë. Me çfarë aktiviteti merren ata? Pjesa më e madhe e tyre janë të martuar me qytetarë shqiptar, por edhe punonjës të agjencive të ndryshme të ndihmave. When we're talking about visits from high level. Kur përmendet vizitat e nivelit të lartë, a do të ketë ndonjë vizitë të tillë këto kohë nga Japonia? 2 years ago we had a 2 vite më parë kishim kryetarin e parlamentit të Shqipërisë, ndërsa këtë vit brenda 2 javësh do të kemi vizita të nivelit të lartë në Shqipëri. Gjithashtu do të kemi edhe një ceremoni për hapjen e ambasadës japoneze në Shqipëri. Because it's a very new embassy in Albania. Is there any plan of Sa i përket bashkëpunimit në fushën e arsimit, keni diçka konkrete në plan? and concrete plan between our two countries? Yes, already since 1 year already in Tirana Political University. Për shembull, në Universitetin Politeknik kemi nisur një kurs të gjuhës japoneze.
And the former ambassador's wife, Mrs. Dida, she's a lecturer of this university. Dëshiroj që të rinjt shqiptar të mësojnë japonisht, si dhe të kemi më shumë shkëmbime me studentëve. The Japanese language studying students, and also between those universities in a counterpart in Japan, I want to have a more exchange and the exchange of youth. Faleminderit shumë për praninë tuaj. Thank you very much. Ishte shumë kënaqësi. Thank you very much. Shikues të nderuar, unë ju falenderoj për vëmendjen. Bashkëshimi javën tjetër, vijoni të na shkruani mendimet tuaja në faqen tonë në Facebook dhe të ndiqni ritransmetimin në YouTube. Bashkëmirëpafshim.